thuni at surin mejdes shpirt noi at Allah Allahu ju ju fal shumë makullaj gjenohet ju se sa neve ju jeni brezi që duhet ta qëni ma nërë dijen tuj si qëta dhe kjo zonja këtu që më pëlqej shumë që tha gradualisht alkoholin se nuk ashtë më dorën tuj ashtë më dorën e trejtërnëve po amonikimi i juj në e trejtërnë në e babës, në e vlajtë, në e tjerëve mi dhe thonë hadin i të kënë me të thonë drejtëra ju për nëhet po ju duhet të qëni me zelë sa ma shumë. Inshallah, Zoti e rrugën e morë.